Për këtë për asnjë njeri mos me pas paragjykim, se ky mendon kështu, i ka planet e këtilla, s'e dini kush i rrin para, kush i rrin mbrapa. Askush mos me pas mendime të këtilla, sepse zemra është kafazi i sekreteve, që këtë kafaz nuk ka mundësi me depërtu askush, as melaikja e Zotit xhelleshanuhu, për me na i shenu si sevap, sikur që nuk ka mundësi as shejtani me na me na i diktu e me na i deviju do thotë ato. Për këtë ky kafaz i sekreteve të Zotit quhet zemër, që e din veç i lumi Allah dhe nuk ka akses, nuk ka mundësi për me hy dhe me i lexuen askush pos i lumi Allah xheleshanuhu.